Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Vazhdojna me dersën e radhës në lezimin e al-aqida al-wasitiyya që është i shkruar nga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala me shpjegimin e Sheikhut dhe al-Mufti Sheikh Saleh Ibn Fawzan al-Fawzan. Allah e rujt. Edhe kena arrit kur thatë Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala dhe ai lartësuari ka bashkuar në atë që ka cilësuar dhe emërtuar veten midis mohimit dhe pohimit. Prandaj Ahlus Sunna wal Jamaa nuk kanë devijuar prej asaj që dërgumt e kanë sjellë, sepse ajo është rruga e drejtë. Thot Sheikh Saleh al-Fawzan hafidhahullah, fjala e Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, dhe ai lartësuari ka bashkuar, kjo është në sqarim për metodologjinë që Allahu te baraka wa taala e ka vendosur në librin e tij për pohimin e cilësitë e tij dhe emrat e tij. Dhe ajo është metodologjia dhe rruga që çdo besimtar është i obliguar me njek. Edhe me ecën to, sidomos në këtë çështje shumë të rëndësishme. Sepse ai i lartësuari ka bashkuar në atë që ka cilësuar dhe emërtuar veten. Dënë me thonë, thëtë Sheikh Saleh al-Fawzan, në çdo emrat dhe cilësitë e tij. Në çdo emrat dhe cilësitë e tij ka bashkuar mes mohimi dhe pohimin. Dhe mohimi është mohimi çdo sen që kundërshton përsosmërinë e tij nga çdo llojet e tmetave dhe mangësive, si për shembull rival, ose ortak, ose përgjumjes, ose ngjumit, vdekjen, ose lodhjes. Pra krejt tmetat dhe krejt mangësit ju mohohen Allahut te baraka wa taala. Dhe ndërsa pohimi, ndonë me thëtë Sheikh Saleh al-Fawzan, është pohimi i cilësitë e përsosmërisë dhe madhështisë e tij, tabaraka wa taala. Sikur që si thot në surat al-Hashr, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-maliku al-quddus as-salamu al-mu'minu al-muhaiminu al-azizu al-jabbaru al-mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Ajo është Allahu, post të cilit nuk ka zot tjetër, sënduesi, i shajti, i pastërti, siguruesi, mbikëqyrësi, plotfuqishmi, mbizotruesi, madhërishtmi, i lartësuar është Allahu nga ajo që ja shoqërojnë. Ajo është Allahu krijuesi, shpikësi, formuesi, te tij janë emrat më të bukur. Ajo është i lartësuar çka ka në qiell dhe në tokë. Atë lartësojnë çka ka në qiell dhe në tokë, dhe ai është fuqishmi i urtë. Dhe krejt tjera, thëtë Sheikh Saleh al-Fawzan, lloje që Sheikhu, autori, do t'i përmend ma vonë. E sa për fjalën e Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, prandaj Ahlus Sunna wal Jamaa nuk kanë devijuar nga ajo që pejgamberët e kanë sjellë. Do të thonë se Sheikh Saleh al-Fawzan nuk kanë kurfar ansimi, dhe as nuk kanë lajtitur nga rruga e tyre. Përkundrazi, këta njekun gjurmet e tyre.
dhe ndritësohen me dritën e tyre. E prej saj dhe nga kjo është pohimi i cilësisë e përshtatshmërisë nga ata Allahut tabaraka wa taala dhe deklarimi i tij i lartësuar për çdo sen që nuk i takon. Sepse kjo është rruga të cilë dërgumt e Allahut tabaraka wa taala e kanë vendosur në këtë çështje të rëndësishme. Ndërsa armiqtë e këtyre pejgamberëve dhe dërguarve, këta kanë devijuar prej rrugën e tyre. Armiqtë e pejgamberëve kanë devijuar prej rrugën e tyre. Si për shembull, ata që kanë tepruar në pohimin, duke argumentuar kur thojnë që Allahu te baraka wa taala na ka drejtuar neve me fjalë që na dënë me thonin e tyre e njohëm vetëm nga krijesa, vetëm nga atë që kena pa me sytë tonë. Për atë, kur Allah na tregon për cilësitë e tij, si për shembull për dorën e tij, na dina vetëm dorën e krijesës. Për atë na na përgjasim ndaj Allahut. Edhe kjo është lajthitje, edhe kjo është kufër. Dhe lloja e dytë, ata që kanë rënë në neglizhencë, duke mohuar atë emra dhe cilësi që Allahu te baraka wa taala ja ka përshkruar vetvetes ose dërgumi i tij sallallahu alaihi wasallam ja ka përshkruar Allahut. E kjo është rruga e dërguarve dhe ahlus sunnati wal jamaa. Rrugën e mesme mes mohimit dhe pohimit. Sa për fjalën e Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, fa innahu siratul mustaqim, sepse kjo është rruga e drejtë. Kjo është një arsyetim për fjalën e tij kur thotë pra ahlus sunna nuk kanë devijuar. Do të thonë that Sheikhu, aja rrugë që dërgumt janë ardhur me ta dhe e kanë sjell, është e vërteta. Dhe rruga e drejtë është ajo rrugë që është mesatare dhe s'ka kurfar ndarje në ta dhe as përçarje. Edhe kjo rrugë është përmendur në fjalën e Allahut tabaraka wa taala në surat al-Fatiha, ihdina as-sirata al-mustaqim, udhëzona neve në rrugën e drejtë. Dhe është përmendur në sura Al-An'am, kur thot Allahu tabaraka wa taala, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Dhe kjo është rruga ime e drejtë. Pra ndjekni ta dhe mos ndjekni rruga, sepse ato ju ndajnë juve nga rruga e tij. Dhe kjo është rruga, thot Sheikhu, që Allahu tabaraka wa taala na ka urdhëruar me kërku, me na uzun ta në çdo rekat, në çdo namazit tona. Thot Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, siratul ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Rruga të cilët Allahu i ka begatuar prej pejgamberëve, sinqertëve, dëshmorëve dhe të mirët. Dhe në me thonë, thëtë Sheikhu, rruga e drejtë është ajo rrugë që dërgumet e kanë sjellë në çështjen e besimit dhe në çështje tjera. Dhe që ahlus sunna wal jamaa kanë ecur në ta. Dhe siratul ladhina an'ama Allahu alayhim, rrugat e cila Allah i ka begatuar, ajo është begatimi plot. Begatimi plot që është i përsosur, që vazhdon përgjithmonë. Dhe këta janë ata njerëz që Allahu tebaraka ve teala na ka urdhëruar neve me kërku për Allahut me na udhëzu në rrugën tyne.
Dhe këta 4 grupe janë njerëzit e kësaj begati të plot. Dhe ata janë an-nabiyun, dërgumt. Dhe dërgumt janë ata që Allah te baraka taala i ka veçuar me mesazhin e tij dhe pejgamberllokun e tij. Dhe definicioni i tyre u përmend më herët. E grupi i dytë, as-siddiqun, të sinqertët. Të sinqertët, dhe me thonë, ata që kanë arritur kulminacionin në sinqeritet dhe në pranim. Ata që kanë arrit kulminacionin e sinqeritet dhe në pranim. Dhe me thonë, thëtë Sheikh Salih El-Fauzan, kanë arritur kulminacionin në dorëzimin e tyre ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me ikhlas, me sinqeritet të plot ndaj Allahut te baraka wa taala. Dhe ash-shuhada, dëshmori është ai që u vrit në rrugën e Allahut te baraka wa taala. Dhe sebebi që është emërtuar dëshmor është se u dëshmuar për ta për xhenet. Dhe që melaqet dëshmojnë, melaqet e mëshirës dëshmojnë që ai është për xhenetit. E këto është mirë me përmend që dëshmor është ai që ka vra duke luftuar për me kanë fjalë Allahut më e larta. E jo ai që u vra për demokratin, ose socializmin, ose komunizmin, ose ndaj izëm tjetër. Ai që u dek në këtë rrugë ose u vra në këtë rrugë, ai nuk është dëshmor. Dëshmor është i vetmi ai që u vra në rrugën e Allahut te baraka taala, që do të thonë ka luftu për me kanë fjalë Allahut më e larta, fjalë Allahut më implementu në tokë. E sa për salihun, të mirët, definicioni për kush është i mirë, u flit për këtë çështje shumë, dhe definicioni më i mirë, dhe Allah din mas mirë është ai definicion që ka përmend Sheikh Salih El-Fauzan në librin e tij, kur thotë që i mirë është ai që i zbaton drejtat e Allahut te baraka wa taala dhe drejtat e krijesës së tij. Çka është i mirë? Ai që zbaton drejtat e Allahut dhe drejtat e robët e tij. Dhe nuk është si për shembull që ndëgjojna shumë sot, kur e urdhrojna ose i thojna, o vëlla, falë namazin, mos e lë namazin, jep zakatin, çka thet? E kam zemrën mirë, mjafton. Unë jam i mirë. Kjo është rëndësak. Kjo është rëndësak në pretendimin e tij, sepse ti shkon i mirë, e ke zbatu mas pari drejtin e Allahut te baraka taala, pastaj drejtin e krijesës së tij. Pastaj thot Sheikh Salih El-Fauzan hafidhahullah që as-sirat, rruga, ka herë i përshkruhet Allahut te baraka taala, si për shembull në fjalën e tij, wa anna hadha sirati mustaqima, dhe kjo është rruga ime. Ju ka përshkruar Allahu te baraka taala sepse ai është ligji i tij. Dhe Allah e ka ngrit. Dhe ka herë i përshkruhet robët e tij, si për shembull në fjalën e tij, ihdina as-sirata al-mustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, rrugën në të cilët ata i ke bekuar ata. E këto është mirë me përmend që senet që përshkruan Allahu te baraka taala janë dy lloj. Dy lloj prej seneve janë që ju përshkruan Allahu te baraka taala. E para janë senet hissi, që do të thonë fizike, sene fizike ju përshkruan Allahu te baraka taala. Si për shembull, kjo shembull që e ka përmend shehu, rruga e Allahut ose deva e Allahut.
ose shtëpia e Allahut. Krejt këto sene që janë sene fizike dhe ju përshkruan Allah te baraka ve taala, këto janë krijesa e tij. Këto janë krijesat e tij. E këto Allah te baraka ve taala ka përshkruar vetes se nderim ndaj tyre dhe se ngritja e pozitës tyre. E lloji dytë janë ato sene që ju përshkruan Allah te baraka ve taala dhe janë ma'nawiyya, do të thonë kuptimore, si për shembull fytyra e Allahut, dora e Allahut, e kështu me radhë. E këto janë cilësitë e Allahut te baraka ve taala dhe këto nuk janë të krijuara. Pra dy sene ju përshkruan Allah te baraka ve taala. Sene fizike, këto janë krijuara dhe Allah ja ka përshkruar këto vetvetes si nderim ndaj tyre dhe ngritje e pozitës tyre, dhe lloji i dytë sanet kuptimore, e këto janë cilësitë e tij te baraka ve taala dhe cilësitë e tij nuk janë të krijuara. Sa për fjalën e Sheikhul Islam, kur e përmend fjalën Allah te baraka ve taala, sirata alladhina an'amta alejhim, rrugat e cilët ti i ke begatuar. Kjo është një vërejtje, thot Sheikh Saleh El Fauzan, për shokun në këtë rrugë. Do të thonë kur në zgjidhën në këtë rrugë. E do të më kon nëse ki mos i pejgambert, ose të sinqert, ose të dëshmoret, ose të mirët. Dhe njëtin kohë është një ngushëllim për atë person që e ndjek këtë rrugë dhe e shikon që njerëzit në rrethonat e tij, në rrethonin e tij nuk e ndjekën këtë rrugë. Dhe të bjen mend që kjo është të ecur në rrugën e pejgamberëve, të sinqertëve, dëshmorëve dhe të mirëve. Pastaj nis Sheikhul Islam Ibn Taymija rahimahullahu taala me sill shembull për këtë që përmend. Mas pari prej Kuranit dhe pastaj sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, përmend shembull që përmbajnë bashkimin mes pohimin dhe mohimin në emrat e Allahut dhe cilësitë e tij subhanahu wa ta'ala. Edhe me këtë merr fund parathënia e kësaj libre. Me këtë merr fund parathënia e kësaj libre, këtë libër e bekuar. Dhe me bani shkurtim, me përmend një fjalë shkurt çka ka përmbajt kjo libër ose kjo parathënie, është që na besojmë dhe bazohem në këtë çështje të rëndësishëm, emrat dhe cilësitë e Allahut te baraka ve taala, vetëm në librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe nuk i të kalona këto dyja. Thot Ali ibn Abi Talib radiyallahu an: "Law kana ad-dinu bir-ra'yi la kana asfalu al-khuf awla bil-mashi min a'la." Nëse feja i shkon në ndërtuar ose bazuar mbi mendjen e njeriut, i shkon pjesa e poshtë e qerapës kish pat më shumë drejt mu fërku se sa pjesa e nalt. Dhe miru me përmend një fjalë të Sheikhul Islam Ibn Taymija, sepse ka njerëz sot që mundohen me luftu ahlu sunna wal jamaa, duke thënë që ahlu sunna, selefijun, marrin vetëm pe Ibn Taymija, edhe s'kan dikon tjetër. Edhe mundohen me paraqit që ahlu sunna wal jamaa bazohen vetëm në Ibn Taymija, nuk marrin pe dikujt tjetër. Kjo është fals. Ibn Taymija rahimahullah thot vetë që besimi nuk merret nga meja, edhe as prej kujt që është më i madh se unë, por merret nga Allahu dhe dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam, dhe nga atë që të partë e kësaj ummeti janë ra në unanimitet. Pra çka është në Koran dhe çka është në Koran jena të obliguar mi besu, dhe çdo sen që u vërtetuar në ahadithet e sakta, gjithashtu
si për shembull Sahih al-Bukhari dhe Sahih al-Muslim. Me këtë merr fund parathënia. Pastaj ja fillojna me pjesën e parë. Argumentimi për pohimin e emrat e Allahut dhe cilësitë e tij prej Kuranit fesnik. Numër 1, bashkimi mes pohimi dhe mohimi për përshkrimin e Allahut tabaraka wa taala. Thot Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah: وقد دخل في هذه الجملة ما وصف الله به نفسه في سورة الإخلاص التي تعدل ثلث القرآن، حيث يقول: قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Dhe në këtë pjesë hyn edhe ajo me të cilën Allahu Tabarak wa Taala ka përshkruar veten në surat al-Ikhlas, të cila e ka vlerën ose është e barabartë me 1/3 e Koranit. Kur thot Allahu, qul huwa Allahu ahad, thuaj, ai është Allahu ahad. Allahu samad, Allahu është samad. Lam yalid wa lam yulad, nuk është i lindur dhe as nuk ka lindur. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad, dhe as kush nuk i gjajson atij. Dhe me thonë, thët Sheikh Salih al-Fawzan, dhe në këtë pjesë, për fjallën e Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, dhe në këtë pjesë hyn, dhe me thonë, thët Sheikh Salih, atë senet që janë përmenë më herët. Dhe ajo është fjalla e tij, që Allahu Tabarak wa Taala ka bashkuar mes mohimit dhe pohimin në atë që ka cilësuar vetveten. Pra, thët Sheikhu këtu, autori dën mesil dëshmi për atë që përmend në Koran dhe në Sunna, dhe ja filloj me Koranin. Sidomos surat al-Ikhlas, për shkak vlerën e saj. Dhe surat al-Ikhlas u emërtu me këtë emën al-Ikhlas sepse kjo është veçuar në cilësitë e Allahut Tabarak wa Taala, dhe se kjo sura e pastron lexuesin e saj, qofse e kupton domethënien e saj dhe e zbaton dhe vepron sipas domethënien e saj. Sa për fjallën e Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah që kjo sura e ka vleftën ose është e barabartë me 1/3 e Koranit, thot Sheikh Salih al-Fawzan, sepse Korani përmban 3 tema. Korani përmban 3 tema. E para është at-tauhid, njësimi i Allahut Tabarak wa Taala, dhe me 3 llojet e tij. Njësimi i Allahut Tabarak wa Taala në zotrimin e tij, njësimin e Allahut Tabarak wa Taala në adhurimin ndaj tij, dhe njësimi i Allahut Tabarak wa Taala me emrat e tij dhe cilësitë e tij. Dhe tema e dytë është tregimet. Domethënë tregimet e pejgamberëve më të hershëm ose atë ndodhi që ka ndodhur në jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe lloji i tretë janë dispozitat. Dispozitat e namazit, e zakatit, e agjerimit, haxhit, e kështu me radhë. Çka është halal, çka është haram. Dhe thot Sheikh Salih që kjo sura përmban cilësitë e gjithëmshirshmit. Dhe aja është tauhid. Pra, për këtë sebeb e ka vleftën edhe është e barabartë me 1/3 e Koranit. Edhe argumente për këtë është atë ajat transmetim që e ka përmend Imam al-Bukhari rahimahullah në sunnën e tij ose në sahihin e tij nga Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu an, kur thotë që një burr ka dëgjuar një tjetër duke lexuar Qul huwa Allahu ahad. Dhe e përsërit këtë.
Dhe kur vjen sabahu, shkon te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ja përmend kët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duke alëduar në shkurtësinë e saj. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam walladhi nafsi biyadi innaha la ta'dilu thuluth al-Quran. Pasha atë që shpirti jam është në dorën e tij, aja ka vleftën sa 1/3 e Kuranit. Dhe thot Imam Ibn Qayyim rahimahullah që transmetimet për këtë domethënia që kjo sura ka vleftën sa 1/3 në Kuranit është e ka rrit nivelin e tawatur, që do të thonë transmetim masive. E sa për fjalën e Allahut te barek ve taala qul thuaj, do të thonë o Muhammed, thuaj o Muhammed. Dhe kjo është një argument të Sheikh Salih El-Fawzan që Kurani është fjala e Allahut te barek ve taala, sepse nëse ti shkon fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ose fjala e dikujt tjetër nuk kishton qul, thuaj. E do të thonë Allahu ahad, do të thonë s'ka barabart. Dhe as ndihmës. Dhe as kush nuk I përgjon. Dhe as nuk ka ortak. Allahu Samad, do të thonë zotruesi I cili është I përsosur në zotrimin e tij dhe nderën e tij dhe madhështinë e tij. Dhe I ka cilësitë e përsosura, krejt cilësitë e tij janë të përsosura. Dhe që krejt krijesat drejtohen nga ai për nevojat e tyre. Çka është domethënia e emrit të tij te baraka wa taala as-Samad. Lam yalid wa lam yulad, nuk është I lindur dhe as nuk ka lindur. Do të thonë nuk ka fëmijë dhe as prind. Dhe kjo është një refuzim ndaj krishterëve dhe arabët, mushrikët e arabëve, kur ata ja kanë atribuar Allahu te baraka wa taala në fëmijë. Walam yakun lahu kufuwan ahad, dhe askush nuk I gjajson atij, sepse Allahu te baraka wa taala s'ka asnjë barabart në asnjë farë mënyre. Dhe pika që dëshmon për këtë, do të thonë që kjo sura përmban bashkimin mes mohimi dhe pohimi, është fjala Allahu te baraka wa taala Allahu ahad, Allahu është ahad, Allahu Samad. Që kjo pjesë Allahu ahad, Allahu Samad, kjo është pohim. Dhe fjala e tij lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, nuk është I lindur dhe nuk ka lindur dhe askush nuk I gjajson atij, kjo është mohim. Dhe vazhdojna inshallah taala në dersin e ardhshëm kur përmendet shpjegimi I surat I ayatul kursi. Dhe Allahu te baraka wa taala din mas miri. والله أعلم وأحكم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.